Në kuadër të 101 vjetorit të vdekjes së Ismail Qemalit, Muzeu Kombëtar i Pavarësisë në Vlorë ka hapur dyert për të pritur autoritetet si dhe qytetarë të shumtë. Kryetari i Bashkisë së Vlorës Dritan Leli, shoqëruar nga të tjera personalitete lokale, si dhe këshilltar të Këshillit Bashkiak, ishin këtë të premte në Muzeun Kombëtar të Pavarësisë. Ata vizituan një ekspozitë të hapur me rastin e përvjetorit të vdekjes së Ismail Qemalit. E ndërsa union me portretet e Ismail Qemalit në korat të ndryshme të aktivitetit të ti, Leli ka përshëndetur edhe nismën. Në kuadrë të këti ceremoniali simbolik do të thosha për vlerësimin e figurës Ismail Qemalit, asë një nuk ka munguar dhe vizita në muzeun e Pavarësisë këtu në Vlorë. Duhet falenderoj drejtusi në muzeut, zotin Istrev Dobi, i cili është dhe një nga këshiltarët bashkjak në këtë mandat në bashkinë e Vlorës, që është përkujdesur që në një ditë si kjo të organizojë dhe një ekspozit pikture për të promovuar figurën e madhe të Ismail Qemalit. Sot, për të mirën e të gjithve, ka një lajm tjetër të ri që fal punës dhe promovimit që i ka bërë muzeut dhe koordinimit me shumë faktor që duan të ndihmojnë në rekonstruksionin e muzeut. Sot kemi këtë muze, kemi me skeleri që tregon që vëmendja jonë nuk ka munguar asnjëherë për objektet e historisë dhe sigurisht donatorët janë ata që duhen falendëruar më shumë. Drejtori i Muzeut Kombëtar të Pavarësisë në Vlorë Istrev Dobi foli në lidhje me këtë moment të rëndësishëm të 101 vjetorit të vdekjes së Ismail Qemalit. Është bërë traditë që në çdo datë 24 janar neve të përkujtojmë përvjetorin e vdekjes themeluesit të shtetit të parë modern shqiptar, Ismail Qemal Vlorës. Edhe këtë vit, ne munduam të bëjmë një aktivitet, ju e patë ekspozitën fotografike që kemi ty, me bustet të kryeministrit Ismail Qemali, që nga mosha ku ka qenë më e re, ku që student në Stambol, edhe deri në ditët e fundit të jetës ti. Ishte një ekspozitë në fakt ishte për në datë 26 janar, po për arsye të tërmetit nuk u realizua ditë dhe e realizua në ditën e sotme. Ky aktivitet të sotëm gjithashtu përkon edhe me punimet që përbim realisht përbim në Muzeun e Pavarësisë, me një fond të dhënë nga Ministria e Kulturës, e cila konsiston të në disa riparime, disa qarje mure që ne kishim me rakë, po nga verifikimi që pamë në vënd nuk janë aj serioze, dhe du të vazhdojmë me lyrje, du të vazhdojmë pakën pjesën e jashme të fasat së muzeu të japim një pamjetet, dhe mbi të gjitha du të akthejmë një gjyrën, një du të akthejmë një identitet, atë gjyrën atë grinë hapur që ka pasur muzeu të pakën gati gjatë 7-8 viteve.